Një grup i posaçëm operacional do të ngrihet për të arrestuar bashkëpunëtorët e vjedhjes së energjisë brenda operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Kjo njësi speciale do të jetë në varësi të Ministrisë së Industrisë dhe Energjisë dhe do të ketë synim eliminimin e abuzimeve brenda shpërndarjes. Me vendim qeveria do të ngrihet edhe një njësi të veçantë pranë ministrisë, pranë task forces, në mënyrë që të jetë një strukturë tjetër e pavarur për të investiguar vetë punën e shoqërisë së shpërndarjes. Për të eliminuar abuzime brenda shoqërisë shpërndarjes. Dhe kjo është një mas shumë e nevojshme dhe do të kërkojmë mundësi dhe qytetarëve që të bëjnë çdo lloj denoncimi, qoftë ky biznesmen apo njerëz tjerë si ky Borovina apo të tjerë si këta që kanë vila dhe paguajnë sikur të jenë fugare. Ministri i Brendshëm Samir Tahiri është ndalur tek Aksioni OSHE-s dhe policisë së shtetit kundër vjedhjes së energjisë, duke u shprehur se nuk ka të paprekshëm para ligjit dhe gjithë duhet të përgjigjen njësoj. Nuk ka as justifikim me varfrin, e kam dëgjuar shpesh, nuk është element që ndikon në analizën e indeksit kriminalitetit. Po unë nuk di të ketë një shoqëri të vetme në këtë botë që amniston një vrasës pse është i varfër, që amniston një vjedhës të dhunshëm pse është i varfër. Dhe përse në këtë rast një vjedhës të energjisë elektrike për sa abstrakte mund na duket ne si mall, duhet amnistojmë? Jo, nuk ka vjedhës legalizueshëm këtë vend. Duke u shprehur se shqipëria informale duhet të marrë fund, ministri Tahiri tha se ndërtimet pa leje, vjedhja e energjisë dhe betonizimi rrezikojnë të ardhmen e të gjithë qytetarëve. 115 shtetas.